Niazi Shabani, zyrtari i arsimit parafillor dhe fillor pranë Drejtorisë Komunale të Arsimit në Gjilan, në mënyrë dinjitoze festoi ditëlindjen e 65. Jo vetëm ëmbëlsira, buqeta lulesh, familjar e koleg prezent e begatuan këtë ceremoni, por ishin edhe 43 vite punë për kushtim e vullnet për atë që profesori i kimis i kishte jetuar denjësisht. Pikërisht sot ai po largohej nga puna rutinore e përgjegjësia në këtë institucion, duke kaluar në pension, por duke lënë gjurmë dhe kontribut të madh në arsimin shqip ndër vite. Punëtor i zellshëm, një njeri i fjalës, i sinqert në punën që bënte, ishin vetëm disa nga personifikimet që kolegët ia bën Niazi Shabanit. Teksa ky i fundit po përshëndetej me kolegët, kishte vetëm fjalët më të mira për ta dhe për punën që e deshi dhe e ushtroi me nder mbi 4 dekada. Ju jeni kolegët e mi të fundit të karrierës time. Do të kam ndru shumë kolektive, por tu e kam gjetë veten më së miri. Do të ndajmë ju sot tebën e 17 viteve, do të 17 vite po bën që kemi punu së bashku kështu. Të pandara me ju dhe ju jeni ata që nuk do t'ju harroj kurrë, do të. Dhe ato peripeti që kemi pas, ato sfida që kemi pas, por gjithherë jam krenar me juve që kemi punu së bashku. Ju, kolegë të respektuar, nuk do të fshinin nga sytë e mi, se gjithherë ju kom parasysh këto, nga zemra ime, nga koka ime. Dhe do të vazhdoj të mbaj kontaktet e juja të gjalla dhe të forta me ju, por mos më harroni kështu se unë jam gjithherë nxitës i juve që sa që të më ftoni për kafe apo për ndaj, unë të jem së bashku me ju. E fjalët më të mira vlerësuese nuk munguan as nga kolegët, të cilët lavdruan atë për përkushtimin, disiplinën dhe afërsinë e tij prej një miku të mirë, kolegu e njeriu të qetë e të shoqërueshëm. Në këtë rast, ushtruesja e detyrës së drejtorit në DKA, Majlinda Hoxha, Niaziun e cilësoi si udhërfyes të gjeneratave të shumta në arsim, si profesor, zyrtar, prind dhe njeri me vlera. Është kënaqësi dhe nder edhe për mua që jam pjesë e kësaj ceremonie, në emër të DKA-s, në emër të gjithë kolegëve, gjithashtu edhe timin, i urojmë shëndet dhe pensionim të mbar kolegut tonë. Është kënaqësi edhe është një fazë shumë e mirë që ka mujt me mbritë në pensionimin. Realisht uroj që edhe na dhe gjithë këto ta mbrim këtë fazë pensionimit. Me profesor Niazi unë vërtet e njoh jo periudhë gjatë, 4 vite, po gjatë kësaj periudhe unë them që është një punëtor i zellshëm, korrekt, organizator, profesional, do të thonë gjitha fjalë mira për Niaziun. E vlerësime për figurën e mikut, bashkëvendasit e kolegut pati edhe Naim Musliu, mësimdhënës i biologjisë nga Përlepnica. Niaziu, si edhe të tjerët, edhe shumica e personelit mësimdhënës në ato kolektive, ka qenë si mësimdhënës i sinqert, i përkushtuar punë, i disiplinuar, vetë ka qenë i disiplinuar dhe kërkonte nga mëdhënësit që tjerë disiplinu, me sukses e ka kryer misionin e shejt të arsimimit dhe edukimit të shumë gjeneratave që i ka përcjell. Edhe ish drejtoresha shqipe Kastrati Aziri zgjodhi fjalët më të mira për të përshkruar ish kolegun e saj, duke vlerësuar atë si një njeri të pasur me shoqëri e familje të shëndosh, të edukuar dhe shembull për të gjithë kolektivin. Është një prej personave që ndoshta mas shumë të ki shokë e njerëz që të dojnë dhe i takon, po ajo që është shumë e veçantë është familja e tij e shejt që është jashtëzakonisht e mrekullueshme. Niazi Shabani, i lindur në vitin 1953, profesor kryengritës, rezistent e adhetar i kohës, njeri i penës dhe veprimtar i kauzës kosovare në luftën për liri e pavarësi, u lind në fshatin Përlepnisë të Gjilanit, ndërsa shkollën fillore e kreu në vendlindje në vitin 1968. Shkollimin e vazhdoi në Normalen Skënderbeu, ku edhe e kreu në vitin 1972 në Gjilan. Pas këtij shkollimi, Niaziu vazhdoi studimet e rregullta pranë Universitetit të Prishtinës në Fakultetin e Shkencave Matematikore Dega e Kimisë. Pas 4 vitesh studimi, diplomoi me kohë në lëndën e kimisë në vitin 1977.
Për herë të parë u punësua në vitin shkollor 1975-1976 si profesor i kimis në shkollën e mesme teknike Mehmet Isai në Gjilan. Nga viti shkollor 1977-78 punoi në Qamo, qendra arsimore e mesme e mësimit të orientuar, deri në vitin 1987. E nga vitin 1987 deri në vitin 1996, Niazi Shabani punoi si profesor në shkollën e mesme ekonomike Marin Baleti në Gjilan, ndërsa nga vitin 1996 e deri në vitin 1999 punoi në Këshillin Komunal të Arsimit si këshilltar i lëndës së kimisë në regionin e Gjilanit. Niazi Shabani pas luftës profesionalizmin e tij e vë në shërbim të një institucioni më të lartë arsimor në drejtorinë e arsimit në Gjilan, duke mos u ndar asnjëherë nga arsimi, reformimi i tij, përmirësimi i këtij sektori e në shërbim të nxënësve dhe mësimdhënësve në këtë komunë. Në këtë ceremoni, ushtruesja e detyrës në DKA, Majlinda Hoxha, në emër të kryetarit të komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, i ndau mirënjohje në këtë pensionim.